Faleminderit, falenderoj dhe Semina Peçini që e uli na tregoi që do bëjmë kështu ato pyetjet tona. Shkon par. Po dakord të pra e vëmendin e dhurë të tonë edhe të atyre që ndjekin na lush. Po s'ka gjë, unë jam mësuar që nuk më kthejnë përgjigje, kështu që gjithsesi do vazhdoj me pyetjet. Para një nuk po filloj me falënderimet me që bën kolegët të para, unë s'po mend të kjo për hyrje te pjesa që shqetëson. E un po jam çik te pjesa që kam qenë vi nga kjo nga ky sistemi i drejtësisë ose sistemi i drejtësisë i shtrëmbësisë fatikisht sepse dajakun e kanë hengë gjithmonë avokatët. Duke qenë se nuk besoj se e mbani mend, por kur bësh debati për hartën territoriale, nuk besoj se kujtohet. Unë mendoj që ka gjetë zbatim ajo që ka thënë, kam thënë para 3 vjetësh që një gjithë sistemi drejtësisë do të kthehesh siç ishte para 3 apo 4 vitesh gjykata administrative, që sot është prapë gjë më e keq, gjykata e apelit administrativ. E kam thënë këtë dhe kam qenë i bindur për këtë, sepse konkretisht ke penalizuar, po marte, po të bëjnë shemullin lushin, po si lushin ka dhe qytetet tjera, kur realisht gjyqet mbaronin, pavarësisht nuk po merr me vendimet finale, se ato jo gjithmonë mund të lënë, pa tjetër që kanë linin për dëshirur diçka, po është tjetër gjë që s'ka lidhë me ju, por pjesa e parë kishte zgjidhje brenda një fatit shumë të arsyesh. Dhe më mend që gjyqtarët kur bënin mbartjen shqetësoheshin shumë ose nga të gjitha palët për të krijuar për të marruar atë vitin që mos kalonte mbartjen vitin. Sot ka procese që unë i kam lënë që u kam qenë avokat që s'ka nisur fare. Më thënë, se sa vete derë tek dera gjykatës për të dalë data, o ikën gjyqtarin drejtim pa ditën se si transferohet o heq vettingu, dhe çështja fillon nga aja. Ka logjik e nderuar kryetare që mbas një viti gjyqtarit kthejt bëj kthim aktesh? Ka sens? Kthim aktesh mbas një viti, kur kodi procedurës civile nuk e parashikon një gjë të tillë. Pra parashikon që ti do të japësh vendim në bazë atyre dokumentacioni që ne depozitojmë. Kur një avokat të depoziton të gjithë shkresat që nga institucioni, se shoqja dallon dyshe për shembull i ka ndryshuar këto për gjitha online që i ka që institucioni nuk them përgjigje pyetjet kërkesat, gjyqtari miq apo gjyqtarja çfarë s'duhet ti përmend emrat e kthem bën kthim aktesh masivitet, po ç'është drejtësi është kjo? Si do përballet ai njerëj kur nga institucioni nuk merr përgjigje për institucionet dhe gjykata bën kthim aktet, jepe prap vendimin, a ka guxim kjo gjykatë japi vetëm vendim mbi ato dokumenta? Jo, sepse do dali vetë blof në gjitha seancat e tjera dhe në apel dhe në gjykatë lartë. Se nuk ka sens se ka ty do të kërkoj institucionalisht kur në është institucioni që nuk i them përgjigje dhe ti ke provuar një gjë të tillë. Pra çfarë do të them që ne na ka rënë rasti që gjyqet që kemi filluar kur ishim avokat për zgjidhje martese, na ka ardhë rasit, bëjmë dhe kërkes tani që mos njohin e fëmijës e tjetëri, po i bëjnë kolegët e tjerë, se a shumë vonuaj sa lindi me tjetëri, në kupton? Edhe të shi, gjendet civile për turpe faqje zezë, të të jo të certifikata ke këta, dhe pse prindit janë dakord, e tani do të bëjmë gjyq tjetër, një 4-5 vite, kose isha la se kap gjimnazi që fëmijat marri vëtet atësin që do. Jo, po, unë kërë fillova dhe thësh, është vërt kjo është reale, po të them që është, qa problematikë është kanë avokatët? Pa bo të them një gjë që këte ke nga kancelarët e gjykatave, të gjithë kancelarët e gjykata. Po do të them tani, ta të shkretët, pse du të marrë më pak se kancelarët e prokurorive, dhe këta testojnë provim dhe atët prokurorive jo.
dhe gjithë në mpunësit. Pse kush e kë, tani unë po të them një shqetësim punojësve, tani unë po të them një shqetësim. Të shi dhe njëherë, nuk e kam këtu shqetësim, po të thej që shqetësim dhe për punojës. Duke qenë se realisht ka shumë të IT-së ka një ikin nga gjykata në prokurori, besoj se keni konstatuar faktën. Gjithë punojësit e tjerë ikin sepse është rroga më e lartë, pa tjetër që një sekretar i shkreti është për të ardhë keq sekretarët e gjyqtarë. Se mirë që do rritë 8 orë, do shkruj, do më mrapa rritë dhejnojnë 6, dalin shtunet djelë, adhe dajak në gjyqtarë, dhe kjo është shnjërzore për sekretarët e gjykatave. Punojnë, ja u them, garkesë më të madhe kanë sekretarët e gjykatave, shnjërzore, sa ti kërkon do të kërkosh i do se nuk e merë dot. E dyta, kjo është pasaj, kjo është një shqecim që më kanë ngritë disa kancelarë gjukatash. Problematikë është që nuk majmë do të dosjet. Do të kuptoni që me hartën e re teritoriale, nderuar kryetare, ju i keni, ka një deficiencë shumë madhe sepse avokatët janë nga rrethet. Janë si punat i Kiu Fido, si Siraj Kapuri në kohët, me tras në kurris, që janë rritur eksponencialisht kostot, po jo vetëm atyre, por dhe atyre të halëgjimve, që bën gjyqet, dhe aq më tepër kur duan të marrin një dokument në gjykat për ballën për para faktit që bën një mbrojtje efektive, që ojë merë të ditën që ka vajtë në gjesi shkreti, në rastin më të mirë ose nuk e merë fare, ose në rastin më të keq disjet kur të debateve që bëhen nuk ja zbardin ose ja japin në një format që mund të lexojmë vetëm ata të NASA-s. Dhe ky është problematik që hasin gjithë avokatët. Përveç trajtimin kështu si rrugor që tha Vaslajn, por nuk do t'i kthem kësaj. Në çështje si masave të sigurimit, po e them se të gjithë avokatët nuk bëjnë një mbrojtje të ndershme. Pse? Sepse nuk i jepet asnjëherë vetëm 2 minuta përpara ta kthyrë aty te tavolina e gjyqtarit dosjen. Dhe kjo nuk është normale, as për atë që është ndodhur mbrapa xhamit, pavarësisht se mund të jetë një kriminale më të mëdhej, por mund të jetë një nga pafashmit që dënohet nga drejtësia. Dhe ky është një problem shumë i madh. Dhe ky është një problem që duhet standardizohet. Nuk ka mundësi që ne njoftojmë për masat e sigurimit, kur them ne gjithë avokatët njoftoheshim masat e sigurimit 5 minuta përpara. Se gjyqtarët ju e dini që i bën vetë shtun diel në një herë se marrin atë 150 lekë në shtesë. Nuk kam fajt shketat, e duan ata. Se kështu ndot. Që e bën zakonisht dhe je i detyruan këto të ikin. Po gjithë ta gjyqtarët e lushin, pse shketë të ikin vlosë u promovu një në Tiranë? Si ka mundësi? Ka një gjë që nuk shkon me këta të lushins? Por vetëm lushja është dënuar në gjithë atje. Po si ka mundësi dhe ata shketët? Mi gjithë ishin lushnjarë, po dhe ata i dënuar ti të qutë të ndi, se këtu në vlora ma tanë? A i ka qutë më ndi, po. Pse? E dyta, për apelin, duke qenë që zera ka që gjykatë për gjykatën apelit shkretët u bën një apel, se gjithë gjyqtarët e apelit ata që merrshin ande, jo se ishin keq në për rrethe shkretëse, mirë dilin, fund mujt, po e bën që ta fronin dhe shpinë Tiranë. Po është një perceptim, se e di si është kjo punë? Perceptimi i qeverisë, po të kthejmë një gjë, që është perceptimi i qeverisë, që e ka bërë një sistem drejtësie fenomenal.